Ardhja e sezonit turistik e gjen policinë e Tiranës me masa të shtuara për sigurinë e qytetarëve dhe vizitorëve të huaj. Forcat Shqiponia janë një prej sektoreve të angazhuara në këtë plan masash. Sa po kemi përfunduar instruktazhin, për punonjësit e policisë janë njohur me vendet e tyre të shërbimit, janë njohur me problematikat në terren dhe në ndjekje. Ju është dhënë porosie veçantë që të kenë kujdes në komunikimin me qytetarin, gjatë kontrollit të mjeteve dhe personave të dyshim dhe të kenë reagim sa më të shpejtë në dhënien e situatave dhe në shkuarjen sa më shpejt në vendngjarje. Prak sezonit turistik, ne të jemi sa më pranë qytetarëve shqiptarë dhe të huaj, sidomos në zonat që kanë fluks të shtuar të mjeteve dhe personave, dhe gjithashtu jemi në mbështetje të shërbimeve të rendit dhe qarkullimit rrugor në çdo zonë që është e nevojshme ndërhyrja jonë. Pjesë e punës së përditshme të këtij sektori janë dhe ngritje e postbloqeve në disa prej zonave të Tiranës. Televizioni Klan po ndjek nga afër punën e një prej pikave të kontrollit të sektorit Shqiponia në policinë e Tiranës. Në fokusin kryesor të tyre janë personat në kërkim, ato me rrezikshmëri të lartë shoqërore si dhe automjetet e dyshimta. Por cilat janë moshat më problematike dhe në fokusin e Shqiponjave? Moshat deri në 30 vjeç, pasi janë moshat cilat janë më të ekspozuara ndaj veprave penale, siç është armbajtja pa leje, apo dhe përdorimi i lëndëve narkotike. Ndërkohë, sa i takon zonave më problematike në kryeqytet, sektori Shqiponia ka të evidentuara Ish-Bllokun, Bulevardin Dëshmorët e Kombit, Komunën e Parisit, Laprakën dhe Freskun.